أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخشى إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. Pas një kohe të gjatë, Allahu i Madhrishëm i mundsoi xhamatit musliman Ahmedia të Francës të ndërtojë një xhami këtu në Strasburg. Në këtë qytet, pra në Strasburg, me bekimin e Zotit, kemi shumë Ahmedian të rinj, jo pakistanez, madje 75% janë vendali dhe me bekimin e Zotit janë shumë të përparuar në sinqeritet dhe në besnikëri. Sidoqoftë, me bekimin e Zotit Allahu na mundsoi të ndërtojmë këtu një xhami dhe tani ahmedianët e këtij vendi mund të lidhen më shumë se përpara me sistemin e xhamatit. Allahu ua mundsoft këtë gjë. Ajeti që recitova, siç e keni dëgjuar, do ta lexoj edhe përkthimin e tij. Xhamitë e Allahut i popullojnë ata të cilët besojnë në Allah dhe në ditën e ahiretit dhe ngjallin namazin, lartësojnë namazin, japin zakatin dhe nuk friksohen nga askush përveç Allahut. Ka shumë mundësi që këta njerëz do të udhëzohen dhe do të shkojnë drejt suksesit. Allahu i Madhrishëm për ndërtuesit e xhamive dhe për ata që popullojnë xhamit ka përmendur cilësitë e tyre që ata besojnë Allahun. Pra, kanë besim të plot që burimi i të gjitha forcave sunduesi është Zoti i Madhrishëm. Dhe gjithçka tjetër përveç atij është asgjë. Pra, për të arritur këtë besim, është e nevojshme që të përulemi përpara Zotit dhe të adhurojmë atë.
Allahu i Madhrishëm pikrisht ata njerëz që përulen përpara tij i shton akoma më shumë në besim e në bindje. Pastaj një tjetër cilësi është që ata kanë bindje të plot në ahiret. Pra është cilësi e atyre që vijnë ose ndërtojnë xhamit, sepse pikrisht besimi në ahiret i shtyn njerëzit të besojnë në Zot, një adhurim që është vetëm e vetëm për hir të Zotit, për ta fituar pëlqimin e Tij. Duke përmendur këtë, një herë Hazrat Mesihu i premtuar alayhi salatu wassalam tha: dobia e besimit në ahiret është që kjo ja shton robit njohjen ndaj Zotit, dhe njohja ndaj Zotit, njohja e vërtet ndaj Zotit nuk mund të arrihet pa pasur besim në ahiret. Ai thot Mesihu premtuar Islam, prandaj mbajini mend, asnjëherë nuk duhet keni dyshime rreth ahiretit, sepse kjo do t'ju rrezikojë besimin dhe fundi i mbar do të vihet në pikpyetje. Pra më pas njeriu me mungesën e besimit ndaj ahiretit nuk mund të mbetet më besimtar. Prandaj adhuruesit e Zotit dhe ata që popullojnë xhamin janë vetëm ata të cilët nuk kanë kurfar dyshimi rreth ahiretit. Dhe për këtë arsye ata gjithnjë mbeten të porulur përpara Zotit për të pasur një fund të mbar. Pastaj tha, xhamit mund t'i popullojnë vetëm ata, ose vetëm ata mund të përfitojnë nga popullimi i xhamive që lartësojnë namazin, që betohen se këtë xhami e kemi ndërtuar jo për t'i treguar botës që kjo është xhamia jon, por për ta mbajtur gjallë 5 vakte çdo ditë. Allahu i Madhrishëm këtu në këtë ajet tha, ata që lartësojnë namazin, pra qiyamus salat, dhe qiyamus salat do të thotë që ata që falin namazin me xhamat. Më pas Zoti tërheq vëmendjen te zakati, tek pra sakrificat financiare. Pra është edhe kjo cilësi e atyre njerëzve që ndërtojnë dhe popullojnë xhami. Për këtë arsye ata sakrifikojnë për rrugën e Zotit, edhe për të përmbushur të drejtat robërve të Tij. E gjithë kjo që neve të na shtohet frikë ndaj Zotit, që neve të na shtohet druajtje ndaj Atij, që ne të përpiqemi maksimalisht për të arritur pëlqimin e Tij. Allahu i Madhrishëm thotë, të gjitha këto gjëra, ata që bëjnë të gjitha këto gjëra, këto detyra, janë ata të cilët në sy të Zotit janë të udhëzuar, ose do të numërohen, do të llogariten ndër ata që janë të udhëzuar. Prandaj ne gjithnjë duhet të lutemi dhe në bazë të kësaj lutje duhet edhe të përpiqemi dhe duke u porulur përpara Zotit ti përgjërohemi Atij. Edhe ata që janë ahmedian të rinj, edhe ahmedianët e vjetër, madje ahmedianët e vjetër kanë përgjegjësinë akoma më të madhe, sidomos ata që kanë ardhur nga Pakistani, që ata ta kenë parasysh më shumë se sa të tjerët që duhet të vendosin edhe modelin e tyre për të rinjt, që pas ndërtimit të kësaj xhamie ne të ndryshojmë gjendjen tonë dhe veten tonë, edhe t'i lutemi Zotit, o Zot, na bëj ndër të udhëzuarit dhe ndër ata që përmbushin detyrën e xhamis. Allahu i Madhrishëm, porosia e Tij, ne duhet të lutemi që ne, duke mos e zbatuar këtë porosi për ndërtuesit e xhamive, të mos bëhemi nga ata të cilët tërheqin zemrimin e Tij
Zoti të na shpëtojë nga devijimi, të na mbajë gjithnjë në rrugën e drejtë, të na drejtojë gjithnjë në jetët tona, synimet tona. Ne o Zot të arrim të përmbushim edhe detyrën që kemi ndaj Teje, për sa i përket përhapjes së mesazhit tënd në këtë zonë. Dhe sipas porosisë së imamit që Ti ke dërguar, ne këtë xhami të arrim ta kthejmë në një mjet për ta përhapur Islamin rreth e përqark. Dhe gjithashtu ne ta plotësojmë edhe dëshirën e profetit sallallahu alaihi wasallam, në të cilën ai tha që ai që ndërton një xhami në këtë botë, Zoti i Madhrishëm ndërton një banesë të tillë në xhenet. Prandaj o Zot, na bëf besimtar të vërtet e të sinqert, edhe na mundsoft vijshmërisht të tërheqim, të marrim bekimin tënd. Për t'i arritur këto gjëra, ajo që është e para që një ahmedian duhet të bëjë është të bëjë analizën e namazeve të tij, që 5 namazet apo i fal rregullisht. A ka dëshirë që ai t'i fal 5 vaktet e namazeve, madje namazet me xhamat? Nuk është e mjaftueshme që ne thjesht ta ndërtojmë xhamin edhe ta mendojmë se tashmë u ndërtua një shtëpi në xhenet. Për këtë kemi nevojë që me gjithë besimin ta kemi edhe vepra. Kemi nevojë të ndjekim porositë e Zotit. Duke qenë në xhamatin e Mesihut premtues sallallahu alaihi wasallam, kemi nevojë ta përmbushim detyrën që ne ngarkohemi. Çdo vit mira xhami ndërtojnë muslimanët në përbot, por nëse atje mbahen predikime vetëm për përçarje, për sektarizmin, në qoftë se atje në vend që të flasin për frikë, për drojtje ndaj Zotit, aty flitet vetëm për interesat e atij sekti, ose aty përhapen vetëm bidate të reja, të cilat nuk ka lidhje me praktikën e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, atëherë ato xhami në sy të Zotit dhe në sy të dërguarit të Tij nuk janë ato që i çojnë njerëzit drejt xhenetit. Prandaj përmbushja e detyrës së xhamisë dhe bërja e saj që ajo të bëhet mjet për të çuar njerëzit drejt xhenetit na ngarkon me një përgjegjësi të madhe. Dhe këtë përgjegjësi çdo ahmedian duhet ta kuptojë dhe duhet të veprojë për ta kryer atë siç duhet. Dhe në këtë kohë shërbëtori i profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam na ka treguar se si duhet të bëhemi muslimani vërtet, se si mund të përmbushim detyrimet që kemi ndaj Zotit dhe ndaj njerëzve, pra ndaj robërve të Zotit. Kemi nevojë ta kuptojmë atë edhe të veprojmë në bazë të atyre porosive. Atëherë mund të themi që ne kemi besim të plot në Zotin e Madhrishëm, kemi besim të plot në ahiretin. Ne lartësojmë namazet tona për të arritur pëlqimin e Zotit, dhe ne duke sakrifikuar pasuritë tona përmbushim detyrimet që kemi ndaj njerëzve, dhe nëse kemi frikë ndaj ndokujt, atëherë ai është vetëm Zoti i Madhrishëm. Atëherë mund të themi që ne kemi vetëm frikë ndaj Zotit dhe nuk kemi frikë nga asgjë e kësaj bote, dhe ne nuk kemi
dashuri ndaj asgjë të kësaj bote atë që kemi ndaj Zotit të Madhërisëm. Atëherë mund të themi që ne po i japim përparësi besimit mbi të gjitha gjërat e botës. Hazrat Mesihu premtuar alayhi salatu wasalam ka dhënë shumë këshilla dhe porosi për një ahmedian që ai të bëhet një ahmedian i vërtet, një musliman i vërtet që përmbush detyrimet që ka ndaj Zotit dhe ndaj krijesave të tij. Hazrat Mesihu premtuar alayhi salatu wasalam thot, aftësitë që i ka dhuruar Allahu i Madhërisëm njeriut dhe organet e tjera, që të gjitha nuk janë për t'i prishur, por për t'i përdorur ato në mënyrën e duhur. Dhe si bëhet përdorimi në mënyrën e duhur? Ti përdorësh ato në vendin dhe në kohën e duhur. Prandaj Islami nuk na jep mësimin që ne të heqim aftësinë e seksualitetit ose t'i heqim shikimin njeriu të fare për shkak se ai në qoftë se përdor për shikimin e ndaluar, nga që i shkakton mëkat, nuk ka dhënë si ilaç që njeriu ta heq atë si aftësi, por ka porositur që këtë dyja këto aftësi ti përdor në rrugët e pastra. Prandaj Allahu i Madhërisëm thot në një ajet, qad aflaha al-mu'minun, që pikërisht besimtarët e tillë arrin suksesin. Dhe Kurani famëlar duke sjell skicën e besimtarit të aftësive të tij dhe të veçorive të tij, në fund thot wa ulaika humul muflihun, që pikërisht këta besimtar që kanë takva, që besojnë në të padukshmen dhe kur u bie namazi ata vazhdimisht përpiqen ta lartësojnë atë, japin në rrugën e Zotit nga ato që Allahu i Madhërisëm u ka dhënë, pavarësisht nga vështirësitë dhe nga mendimet e gabuara që hynë në mendje, besojnë në librin e Zotit dhe në librat e mëparshëm në mënyrë të pakushtuzuar. Më në fund, pikërisht besimtarët e tillë e arrin suksesin dhe pikërisht këta, thot Allahu, janë në rrugën e udhëzuar. Mesihu premtuar alayhi salam thot se këta janë njerëz të cilët qëndrojnë në një rrugë e cila vazhdon përpara në drejtim të Zotit dhe më në fund do të mbërrinte. Mandej Hazrat Mesihu premtuar alayhi salatu wasalam tha, prandaj që në fillim Allahu i Madhërisëm në Kuranin famëlar na jep mësimin e takvas dhe kështu na jep një libër i cili na sjell të gjitha metodat për të arritur takvan. Prandaj xhamati ynë, thot Mesihu premtuar alayhi salam, këtë shqetësim ta ketë si shqetësimin më të madh se sa çdo shqetësim tjetër, që a kanë takva apo nuk e kanë. Tani njeriu si duhet ta shikojë se e ka takvan apo nuk e ka? Duke shpjeguar këtë, Hazrat Mesihu premtuar alayhi salatu wassalam thot se në librin e Zotit ne gjejmë që njerëzit me takva janë ata që janë të përulur, që ecin me modesti dhe përulësi, që nuk kanë mburje, që nuk flasin me krenari dhe mburje. Biseda e tyre është e tillë sikur një njeri i vogël flet me një njeri të madh. Mesihu premtuar Islam shton, ne duhet të bëjmë gjithçysh atë që na sjell suksesin. Zoti i Madhërisëm askush nuk i ka bërë tender. Ai që bën takva, ai që ka takva, Zoti i Madhërisëm atë do ta ngrejë. Mesihu premtuar Islam thotë që Profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam ose Hazrat Ibrahimi alaihi salatu wasalam, ata nuk e kanë fituar nderin në trashëgimi, pavarësisht se ne besojmë që babai i nderuar i profetit sallallahu alaihi wasallam nuk ka qenë idhujtar, por ai nuk ka qenë as profet. Ishte vetëm bekimi i Zotit, i cili i erdhi profetit sallallahu alaihi wasallam për shkak të takvas së tij.
për shkak të moralit dhe të virtyteve të tij. Ibrahimi alayhis salam, që ishte babai i profetëve, thot Mesiu premtues sallallahu alaihi wasallam, pikrisht për shkak të takvas, as nuk nguroi të therte, të bëhe gati për të therrur djalin e vet. Atë e hodhën edhe në zjarr dhe shikojmë qëndrueshmërinë dhe fisnikërinë e profetit sallallahu alaihi wasallam, që ai bëri ballë çdo lloj sfide, hoqi çdo vuajtje, por nuk u dorëzua. Kjo ishte besnikëria e tij. Për këtë arsye Allahu i Madhërisëm tha: Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Domethënë Allahu dhe të gjithë engjëjt e tij dërgojnë salavate të dërguarit, pra profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. O ju që besuat, edhe ju dërgojini salavate atij sa më shumë. Prandaj porosia për ne është që në qoftë se duam pranimin e lutjes, atëherë duhet t'i dërgojmë salavate profetit sallallahu alaihi wasallam. Lutjet pas salavate nuk arrin te qielli. Njeriu nuk arrin dot suksesin pa e bërë këtë gjë. Prandaj për ta përmirësuar ibadetin, për të gjetur afrimin me Zotin, janë të nevojshme dhe salavatet. Dhe ai që i dërgon salavate profetit sallallahu alaihi wasallam, pa dyshim e merr parasysh modelin e tij, jetën e tij, se çfarë standardi ai ka vendosur për ibadetin. Ai ka thënë që kënaqësia e syve, preja e syve të mi gjendet në namaz. Gjithashtu, çfarë standardi ka vendosur ai për të përmbushur të drejtat e njerëzve? Kemi plot shembuj përpara nga jeta e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Ai asnjëherë nuk u merakos për asnjë gjë, edhe sikur kur ka pasur një pasuri sa një lëndin, gjithçka shpenzoi në rrugën e Zotit. Edhe asnjëherë nuk ndodhi që kur i erdhi në një lypës, ai ta kishte kthyer duar bosh. Prandaj ai që i dërgon salavate profetit sallallahu alaihi wasallam, padyshim e merr parasysh jetën e tij, dhe në qoftë se e bën kështu, atëherë ai edhe interesohet për ta ndjekur modelin e tij, për t'i zbatuar porositë që ka dhënë profeti sallallahu alaihi wasallam. Kur e kemi këtë gjendje, atëherë Allahu i Madhërisëm pranon këtë dashuri të pastër nga robrit e tij, edhe lutjet tona na i pranon. Vetëm atëherë ne mund të arrijmë afrimin me Zotin, dhe kështu do të shtohemi në përulësi, në durim, dhe do të llogaritemi ndër ata të cilët njihen si njerëzit me takva. Pikrisht janë këta, siç thot Zoti në Kur'an, që do të kenë sukses, që do të gëzojnë shpëtimin dhe suksesin. Hazrat Mesiu premtuar alayhi salatu wasalam thot: nëse ne do të kemi vetëm fjalë boshe, mbani mend, nuk ka asnjë dobi. Për fitoren, takvaja është domosdoshmëri. Në qoftë se doni fitoren, bëhuni njerëz me takva. Dhe takvaja e vërtetë është që ta njihni siç duhet Allahun e Madhërisëm. Dhe pikrisht kjo do t'ju jep mundësi edhe t'i zbatoni porositë e tij. Duke shpjeguar realitetin e namazit, se çfarë është namazi, Hazrat Mesiu premtuar alayhi salatu wasalam na thot: ka shumë që me gojë deklarojnë dashurinë ndaj Zotit, por në qoftë se bëni një analizë, do të shikoni që brenda ata kanë vetëm ateizëm, sepse kur përfshihen në punët e kësaj bote, as nuk e marrin parasysh madhështinë e Zotit. Prandaj është shumë e nevojshme që ju në lutjet tuaja t'i kërkoni njohjen e Zotit.
Zotit t'i kërkoni bindjen dhe njohjen ndaj tij. Ajo do të arrihet, pra atë njohjen e Zotit do të arrin atëherë kur do ta kuptoni që shkëputja nga Zoti është një vdekje. Aty ku do të bëni lutje për të shpëtuar nga mëkati, mos hiqni dorë nga mjetet dhe nga planet për të parandaluar mëkatin. Braktisni të gjitha takimet dhe mbledhjet që ju nxisin për mëkatet. Ne vetë mund të bëjmë analizë cilat janë emisione televizive, cilat janë mjete që na nxisin për mëkat. Ne ato patjetër duhet të braktisim dhe bashkë me këtë duhet të bëjmë edhe dua, sepse vetëm me bekimin e Zotit ne do të arrijmë të heqim dorë nga gjërat e tilla. Dhe Mesiu premtues selam thotë që mbajini mend caktimet, fatkeqësi që vijnë njeriu prej Zotit. Njeriu nuk kurse nuk mund të lirohet dot pa pasur bekimin e tij. Edhe namazi që falet 5 vakte, mësimi në të është që në qoftë se njeriu do ta mbajë të pastër mendjen gjatë gjithë ditës, nga që falet 5 herë në ditë, në qoftë se njeriu do ta mbajë të pastër mendjen, vetëm atëherë ai do ta arrijë të fal namazin. Përndryshe jo, namazi nuk do të thotë vetëm ushtrime, lëvizje gjymtyresh, por namazi është ai që ndihet në zemër dhe në shpirt, dhe shpirti derdhet nga madhështia e Zotit te pragu i tij. Sa të ketë mundësi njeriu të ketë përgjërim në namaz dhe ti lutet Zotit me përgjërim të plot, në mënyrë që marzia dhe dëshira për të bërë mëkat të ftohen, dhe në qoftë se do të vijojë kështu njeriu me qëndrueshmëri, do të shoh ditën ose natën papritmas atij do t'i zbres një dritë e cila do t'ja zbeh flakën e mëkatit, flakën e nefsit amara. Ashtu siç gjarpri ka një helm, edhe nefsi amara ka një helm, edhe ai që ka krijuar këtë nefs e din edhe ilaçin, e ka lënë edhe ilaçin. Prandaj vetëm Allahu i Madhrishëm mund ta kurojë këtë, dhe për këtë arsye, për të shpëtuar nga të këqijat e nefsit amara, Zoti duhet t'i kërkojmë bekimin. Dhe duke shpjeguar rëndësinë e namazit, Mesiu premtues sallallahu alaihi wasallam tha që thelbi i namazit është duaja, edhe thelbi i ibadetit që është namazi. Namazin mund ta falim atëherë kur ne e falim ashtu siç na porosit Zoti i Madhrishëm. Pa e realizuar ashtu, nuk e përmbushim dot detyrën siç duhet të namazit. Ka disa kushte që duhet i përmbushim. Në gjatë namazit duhet të kemi parasysh që ne qëndrojmë përpara Zotit, duke qenë të përulur, duke pasur respekt të plot ndaj tij. Dhe duke treguar pikërisht këtë, Hazrat Mesiu premtuar alayhi salatu wassalam thot, një herë mendova se çfarë është ndryshimi mes salatit dhe duas, pra mes salatit dhe lutjes. Salat do të thotë namaz. Hadithi në profetin sallallahu alaihi wasallam thotë që salat pikërisht është lutja. Edhe një herë tjetër thotë që salat është thelbi i ibadetit. Dhe atëherë kuptova që salat ose namazi vërtet është ai i cili bëhet vetëm për hir të Zotit. Kur njeriu fal namazet vetëm për çështjet materiale, pra kur ka nevojë atij ti përmbushet në një nevojë kësaj bote, ku ka interesa, kur ka dëshirë që Zoti t'ja përmbush filan dëshirë, Mesiu premtues Islam thotë se ky nuk është namaz, ky nuk është salat. Ky mund të jetë namaz i thjesht, thotë. Ndërsa salat është vetëm ai kur njeriu ngrihet përpara Zotit për t'i kërkuar pëlqimin e tij, për t'i kërkuar afrimin me të dhe për të kërkuar takimin me të. Salati i vërtet është
që njeriu të krijojë kontakt me Zotin. E kjo pikërisht është edhe lutja e vërtetë. Dhe kjo pikërisht është ajo që e largon njeriu nga gjërat e kota. Në të vërtetë, njeriu duhet të arrijë pëlqimin e Zotit, më pas ai le të lutet edhe për çështjet materiale. Pra, Mesiu premtuar selam na këshillon që së pari duhet të lutemi Zotit për të arritur pëlqimin e Zotit. Më pas mund të lutemi edhe për kënaqësitë e kësaj bote. Kjo, thot Mesiu premtuar selam, është vendosur kështu që disa herë çështjet materiale bëhen pengesë në rrugtimin ton të besimit. Prandaj, së pari duhet ta forcojmë rrugtimin e besimit, pastaj mund të merremi me çështjet e kësaj bote. Pra, sepse në fillim, thot Mesiu premtuar selam, besimtari është i dobët dhe mund të rrëshqet, dhe për këtë arsye ai duhet të interesohet për ta forcuar lidhjen e tij me Zotin. Mesiu premtuar selam thot se salat do të thot një lutje që ka mallëngjim, që ka nxehmje. Pra, namaz, salat është ai namaz i cili ka lutje që shkon deri në mallëngjim, deri në përgjërim, sikur e shikon vdekjen përpara. Dhe pikërisht kjo është ajo që sjell dhe pranimin e lutjes. Allahu na mundsoft ta arrijmë këtë gjendje. Një herë tjetër, Hazrat Mesihu premtuar alayhi salatu wassalam tha, duke sqaruar pikërisht këtë temë: mbajni mend, në qoftë se pretendoni të keni besimin, besimi nuk mund të përsoset me 2-3 namaze, siç disa njerëz falin 2 namaz, 3 namaze dhe thonë se janë besimtar. Ky pretendim është i gabuar. Rënja e besimit është namazi. Ai besim që nuk ka rënjë është si një pemë bosh e cila rrëzohet me një erë të lehtë. Mesiu premtuar Islam thotë që ashtu siç vapë e madhe tërheq lagështin, tërheq ret dhe pastaj bie shi, në të njëjtën mënyrë namazet e shumta me përgjërime sjellin frutin e pranimit të lutjes. Namazi është ai që me respekt të plot njeriu qëndron përpara Zotit dhe mirëpo kur besimtari tregon dobësi, atëherë Zoti është i pavarur edhe ai nuk interesohet për robin. Çdo umet qëndron deri atëherë kur ai interesohet për Zotin e Madhërisëm. Disa të pamend pyesin çfarë i duhet Zotit për namazet tona. O të pamend, Zotit nuk i duhen namazet tuaja, por ju keni nevojë për namazet. Që Zoti të interesohet për ju. Me interesimin e Zotit, juve do t'ju zgjidhen të gjitha punët e pabëra. Namazi do t'ju largojë nga 1000 të këqija dhe është edhe mjet për t'u afruar me Zotin. Pra, namazi thjesht nuk ju afron afrimin me Zotin, ajo ju sjell faljen e mëkateve të mëparshme dhe ju zgjidh problemet tuaja. Madje njerëzit që vinë me sinqeritet të plotë dhe që ndrojnë duke pritur namazin, profeti sallallahu alaihi wasallam tha që gjersa ata do të rinë duke qëndruar, duke pritur namazin, Zoti i Madhërisëm i bekon, i mëshiron edhe i llogarit sikur ata janë në namaz, derisa ata janë duke përkujtuar Zotin e Madhërisëm dhe engjëjt dërgojnë selavate të njerëzit e tillë dhe luten: o Zot, mëshiroj këta dhe fali. Pranua lutjen. Prandaj çfarë shpërblimi i madh është i atij që vjen për ta falur namazin, i cili po shpërblehet jo vetëm për namazin, por edhe për pritjen. Prandaj, sa i mëshirshëm është Zoti ynë, edhe sa shumë ne duhet të shqetësohemi dhe duhet të angazhohemi për të kryer detyrën tonë që kemi ndaj tij, për të ardhur 5 herë në xhami dhe për të falur namazet e 5 vakteve, duke treguar që qëllimi i ibadetit është vendosja e unitetit kolektiv. Mesiu premtuar alayhi salatu wasalam thotë që Zoti dëshiron që gjithë njerëzit të shndrohen në një unitet
e ky quhet unitet i përgjithshëm. Në fakt, kur gjithë shumica e njerëzve veprojnë në një mënyrë, ajo sjell një unitet. Pikërisht ky është qëllimi i fesë. Ashtu siç kokrat e tespihut që lidhen me një pe, në të njëjtën mënyrë besimtarët lidhen me pejen e adhurimit, në mënyrë që gjithë namazfalësit të kthehen në një unitet, edhe porosia që duhet të qëndrojnë bashkërisht në këmbë është që ai që ka më shumë dritë t'ia kalojë atij tjetri që ka më pak. Dhe edhe porosia e haxhit është pikërisht për këtë arsye që Zoti i Madhërisëm ka rregulluar që së pari njerëzit e lagjes të falin namazet e 5 vakteve në lagje, në mënyrë që të këmbejnë virtytet dhe dritat me njëri tjetrin, të njihen me njëri tjetrin dhe kështu të shtohet dashuria mes tyre. Njohja me njëri tjetrin është një gjë e madhe, sepse ajo pikërisht sjell dashuri. Dhe pikërisht kjo dashuri është baza e unitetit. Madje armiku që është i njohur është më i mirë se sa një mik që nuk është i njohur, sepse kur atë armik e takon në një tokë tjetër, toka tjetër ja largon urrëtitjen dhe ai për shkak të njohjes afrohet. Dhe porosia tjetër është që në ditën e xumas njerëzit e gjithë qytetit të mblidhen në një xhami, nga që ata nuk mund të mblidhen dot çdo ditë, prandaj një herë në javë të mblidhen në një xhami që të njihen edhe me njerëzit e një rrethi më të gjerë. Këtu pavarësisht se ka largësi, prapë kemi makina dhe mund të vinë, në qoftë se kanë vullnet, mund të vinë në xhami në çdo herë, në çdo vakt. Por edhe sikur të jetojnë në një vend pak larg, prapë ditën e xumas duhet të mblidhen. Pastaj pas një viti vjen momenti i Bajramit dhe aty duhet të mblidhen njerëzit edhe të fshatrave dhe të qyteteve në një vend në mënyrë që të krijohet uniteti. Po kështu për gjithë mbledhjen e gjithë botës është edhe porosia për haxhin, pra ata që kanë mundësi të shkojnë të mblidhen atje. Gjithë kjo është që njerëzit të shtojnë dashuri me njëri tjetrin dhe të njihen me njëri tjetrin, edhe duke treguar për kundërshtarët e Islamit se nuk e dinë ata se sa e fortë është filozofia e Islamit, edhe për këtë arsye ngrejnë akuza se çfarë qëllimi ka namazet e 5 vakteve edhe këto mbledhjet e xhumave dhe Bajramet. Mesiu premtuar sallallahu alaihi wasallam pikërisht këtë tregon në këto fjalë. Ai thot që për besimtarët ata mund të shkëputen nga punët materiale, por Zoti i Madhërisëm ka lënë një sistem kaq të përsosur ibadetish që ata nuk shkëputen dot tërësisht nga adhurimet. Kjo është përsosmëria e siluetës së adhurimeve që gjenden brenda Islamit. Ai që është i dobët vjen ditën e xumas të paktën, ai që është akoma më i dobët vjen të paktën për namazin e Bajramit. Dhe kështu ajo peja që mund ta lidh përsëri atë me bashkësinë vazhdon të rekti, por besimi përsosur është që të vi 5 herë në namaz. Derisa tani ju ka dhënë Zoti këtë xhami, atëherë ju duhet ta tregoni pamjen e pikërisht të këtij uniteti, sidomos tani kur keni edhe mjetet e transportit dhe me bekimin e Zotit ta gjallëroni këtë xhami. Atëherë edhe Allahu i Madhërisëm do t'ju mëshirojë dhe do t'ju, siç e keni dëgjuar, që do të caktoj engjëj që të luten për ju. Pastaj për namazet me xhamat kanë më shumë shpërblime.
27 herë fysh më shumë shpërblim se sa namazi që falet vetëm. Tani pas gjitha këtyre gjërave, në qoftë se ne pavarësisht se kemi mundësi, nuk i çmojmë dot, nuk i vlerësojmë siç duhet, atëherë është fatkeqësi. Çdo ahmedian duhet të thellohet, duhet të mendojë për këtë temë dhe ka nevojë që të me një përpjekje ta gjallërojë këtë xhami. Hazrat Mesiu premtuar alayhi salatu wasalam thot: "Prandaj, o ju të gjithë që e llogaritni veten në xhamatin tim, në qiell do të llogariteni në xhamatin tim vetëm atëherë kur me të vërtet do të ndiqni rrugët e takvas. Andaj, kryeni namazet tuaja të 5 vakteve me kaq shumë frikë dhe për ulësi, sikur e shihni Zotin e Madhrishëm." Pra, 5 vaktet ti falni në atë mënyrë që e shihni Zotin dhe plotësojini agjërimet tuaja për hir të Zotit me besnikëri. Çdo kush që përmbush kushtet e zakatit ta paguajë zakatin, dhe për atë që është obliguar haxhi dhe që nuk kanë ndonjë pengesë le ta bëjë haxhin. Bëni mirësi duke zbukuruar atë dhe hiqni dorë nga likësia duke treguar neveri ndaj saj. Mbajini mend mirë, asnjë vepër që është zbrazët nga takvaja nuk mund të arrihet tek Zoti. Rënja e çdo mirësie është takvaja, andaj edhe nuk prishet vepra që nuk ju prish kjo rënjë. Mesiu premtuar Islam vion, sa herë që do të dëmtoheni, do ta dëmtoni veten nga duart e veta dhe jo nga duart e armikut. Nëse juve ju ikën i gjithë nderi toksor, Zoti do t'ju jap një nder të përjetshëm në qiell. Andaj ju mos e lini atë. Ju jeni xhamati i fundit e Zotit, andaj tregoni atë vepër të mirë që është e skajshme në lartësinë e saj. Çdo kush nga ju që do të ngathet, do të flaket nga xhamati si diçka e nevritshme, do të vdes i dëshpëruar dhe nuk do ta dëmtojë dot as pak. Unë ju njoftoj me shumë gëzim që Zoti juaj me të vërtet ekziston. Edhe pse të gjithë janë krijesat e tij, por ai zgjedh njeriu i cili e zgjedh atë. Ai i afrohet atij i cili i afrohet atij, pra Zotit, dhe ai, pra Zoti e nderon atë i cili e nderon edhe Zotin. Allahu i Madhrishëm na bëft të kuptojmë dhemshurinë që gjendet në këto fjalë edhe të shtohemi në besim, në ibadet dhe të përmbushim detyrën e adhurimit siç duhet, të krijojmë kontakt të gjallë me Zotin e Madhrishëm dhe ne ta gjallërojmë këtë xhami për herë. Tani do t'i tregoj disa të dhëna edhe të kësaj xhamie. Me bekimin e Zotit, para pak vitesh filluan përpjekjet për këtë xhami dhe Allahu i Madhrishëm pastaj na dha këtë tokë që është 2640 metër katror dhe këtu në fakt ka pasur një ndërtesë më përpara me 15 dhoma dhe me 3 kate, kishte një sallë të madhe dhe pra për blerjen qendra e xhamatit i kishte dhënë një borxh xhamatit të Francës, e tani Amir Sahibi thotë që ai borxh alhamdulillah i gjithi është larë përveç 50.000 eurove. Pastaj bashkia kishte disa akuza, disa kundërshtime, edhe ato vazhdimisht janë bërë takime me të dhe janë zgjidhur, u pranua edhe plani i xhamis. Për sa i përket planit, sipas raportit të arkitekti kishte llogaritur 1 milion euro shpenzim. Edhe atë Khudamul Ahmedia, pra organizata e të rinjve të xhamatit të Francës, kishte marrë përsipër ta paguante. Por me bekimin e Zotit, alhamdulillah, kjo xhami kushtoi vetëm 530.000 euro. Deri më tani Khudamul Ahmedia, pra organizata e të rinjve të Francës, kanë paguar 350.000 euro, edhe pjesën tjetër ata po thonë se së shpejti do të japin. Inshallah taala Khudamul Ahmedia, pra organizata e të rinjve, do ta jap, por pse të privohet pjesa tjetër e xhamatit? Tani tashmë kjo xhami është ndërtuar, edhe lëgjna, pra gratë dhe pleqt të moshurit e xhamatit të ndërtojnë brenda 3 vitet e ardhshme një xhami tjetër me kontributet e tyre.
ishte hartuar një këshill për ndërtimin e kësaj xhamie, antarët e së cilës ishin Aslam Doveri sahibi, Shehbaz sahibi dhe Muhammad Asim sahibi, Mansur sahibi, të cilët me shumë përpjekje alhamdulillah realizuan këtë projekt. Allahu i shpërbleft ata gjithë. Sipas kushteve ligjore, pra sipas asaj që është miratuar nga bashkia, kjo xhami ka 250 veta njerëz, 150 veta mund të falin namazin dhe ka edhe 50 vende parkimi. Ka një zyrë të xhamatit, një zyrë të grave të xhamatit dhe një bibliotek dhe tualete. Ka salla e parkimit është e mbuluar dhe në raste urgjente dhe aty mund të falin 125 veta. Ndërtesa e mëparshme që ka pasur 15 dhoma u rikonstruksuan, pra u riformuan dhe alhamdulillah një pjesë e madhe e tyre u erdhi në ndihmë ndërtuesve. Xhamia është 15 kilometra larg qytetit, por këtu kjo largësi nuk është një largësi e madhe, sepse gjithë kanë mjetet e transportit dhe mund të vinë shumë me lehtësi dhe duhet të vinë. Xhamia ka sallat dhe pavarësisht se nuk kanë gjetur dot lejen për një minare, megjithatë xhamia ka një kupole, është kjo që shikoni nga brenda, nga jashtë kjo duket një kupole e bukur dhe xhamia ka edhe mihrabi dhe Allahu e bekoft këtë xhami në çdo aspekt dhe të rinjve të xhamatit u ashtoft në pasuri dhe në jetët të cilët kanë dhënë sakrifica të jashtëzakonshme për këtë xhami. Dhe nuk është vetëm sakrificë financiare. Allahu i mundsof që ta kuptojnë edhe shpirtin e gjallërimit të xhamisë dhe u angrit nivelet e adhurimit dhe gjithë antarëve të xhamatit të Francës. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر